sot kam zgjedhur të lexoj një fragment të shkurtër nga libri Princi I Lumtur. Çuni vocërak përpëlite nga ethet në shtrat, ndërsa të ëmën e kishte zënë gjumi, pasi ishte mjaft e lodhur. Dallëndysha kërceu brenda dhe vuri rubinin e madh në tryezë. Ndan gishtë zën e së gruas. Pastaj fluturoi pa u ndjer rreth shtratit, duke I bërë fresk ballit të çunit me krah. Sa fresk pas kam do të bëhem mirë, tha djalka, dhe zuri një dremitje e lehtë. Më pas, dallëndysha filloi për te princi I lumtur dhe I tregoi ç'i kishte bërë. E çuditshme e vriti ajo. Por tani kam shumë ngrohtë, ndonse bën ftohtë, nga që bëri një veprim të mirë, tha princi. Sa kash, dallëndysha e vogël filloi të mendonte dhe pasaj e u zë gjumi, të menduar gjithmonë e vinte në gjumë. Gëzuar ditën e librit.